morsan vet jag. Hon jobbar med Donna Bedova och med Tora är klassen från Pizzeria Tona. Little Bits görs med Nurama, fyra produktorer med elektronik, det betyder Nurama Charger. För mest modulerade. Të cilat ditën mes vetit për mes magnetave duke marrë energjin për bateris. Kjo është njëri prej kiteve të Little Bitsit. Branda janë Vita, modulet të cilat në i qoni Vita. Si që shikoni këtu janë me ngjyra të ndryshme, do të thotë se si cilat ngjyrë ka një funksion të ndryshme. Qarku elektronik, që të mund duhet të filloj me vitin e cili quat Power, i cili e merë energjin për bateris, për mes kablos. Dhe kërë ndezim, vita të regot që energjia apo dhe këtërë. Vita me ngjyrë të gjelbër janë vita të cilët ne i quajmë output dhe e kanë shpenzojnë energjin e qarku. Vita me ngjyrë roz janë vita të cilët e kontrollojnë energjin brenda qarku. Ky viti këtu quat buton, e ka funksionin të cilët një butonit të thjesht, me shqytje. Vita me ngjyrë protokant janë vita të cilët e përcjellin energjin e qarku. Pjesë të qarku në pjesën tjetër. Ta shumë do të apjerë një qarkë të thjesht, i cili përmban bitin buton dhe bitin RGB LED, që të thotë red, green edhe blue. Me shtypje në butoni, ndizet drita, dhe më thotë, energjia është dhe përmban. Kjo sa dhe të bis, unë ndivan të rinjeve të kuptojnë në mënyrë më të thjesht botën e teknologjisë dhe gjithashtu rrit kreativitet. Puna organizohet në grupe, ku mund të shkëmbej mendime dhe ideja. Klasa të ditë zgjat 6 javë me 36 orë të plota, të interesuarit mund të vinë çdo ditë punë në vend e vet për informata të më të thjeshta, apo të aplikojnë online duke klikuar në linkun vonëve.org/aplikacion.